Sielja e DJ PM me Saren i ka konfuzuar pa dyshim të gjithë. Ajo shpriu se nuk dëshiron të lidhet me Saren brenda shtëpis, e nga ana tjetër nuk i kursen puthje dhe përkdhelje. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Mbrëmjën e kaluar DJ PM ka sqaruar se i pëlqen shumë Sara. Madje ka filluar të ketë ndjenja për të. Mirë po ai ka shtuar se nuk dëshiron të lidhet brenda shtëpis, sepse njerëzit do mendonin se e bëjnë për vëmendje. Nuk dua që njerëzit të mendojnë se ne po i shfrytëzojmë ndjenjat tona për vëmendje, është shprehur DJ PM. Të njëjtin mendim kishte edhe Sara, e cila tha se dëshiron të njohë më shumë DJ PM jashtë shtëpisë së Big Brother.